Vllaznia vjen seri në rezultateve pozitive në kampionat eksakan poshtër të ekipin kryesues Egnatias, 2-1 triumfuan shkodranet për Bad Miqi nga Rrugoshina, duke përforcuar pozitet në katërshën e parë në tabelin klasifikimit. Golet e fitores u shënuan nga Balaj që në startin e sfidës dhe Grude në pjesën e dytë. Po sigurisht se jam i kënaqur, një fitore që ka domethënie të madhe, sepse 3 pikë si rezultat jesen, por edhe ishte me rëndësi të fitim këtë ndeshin për shkak 105 vjetorit që ka Vllaznia, ashtu që jemi krejt shumë të kënaqur. Mendoj se një Vllazni agresive, një Vllazni taktikisht shumë disiplinuar dhe mendoj se kjo na fitoi loja. Mendoj që ishte një spektakël shumë i bukur nga të dy ekipet, me plot raste. Mendoj përveç një çekulibrimi pjesën e dytë, dhe ai gabim minutave të para që mendoj që mund të ishte i evitueshëm për një rrëshqitje të mbrojtësit, por mendoj që ishte një ndeshje e bukur me raste nga të dy ekipet. Po është normalisht që na vjen keq që nuk dolëm me pikë nga Shkodra, por futbolli i ka këto edhe kur ti paraqitesh mirë, rastet u krijojnë, kështu që duhet të vazhdojmë të shikojmë përpara ndeshjen vazhdim. Për këtë sukses u shpreh kënaqur dhe presidenti Kuçip Gluve Alban Xhaferi. Mendoj që kanë bërë sa maksimumin e mundshëm, ne kemi pas po thuj se gjysmin e ekipit, po them dëshi, me grip. Edhe realisht, si më thonë, kanë sakrifiku shumë për marrit këtë fitore sat, po ishte një fitore karakterit, ishte një fitore me zemër, ishte një fitore që i shkote 7 edhe 105 vjetore të festimit të Vllaznisë, kështu që urime gjithve. Sigurisht, skuadra është bo për të konkurru, për të kapë objektivet të Final Four-it, dhe Egnatia është një skuadër shumë e mirë, një skuadër që e ka tregu vetin nër vite, po edhe këtë vit, këtë sezon që është me të vërtet skuadër konsolidume dhe skuadër e fort, ishim me kundërshtar direkt dhe kur bëhem shëndeshës direkte, mendoj që fitoj më i miri këtë rastisht e Vllaznia. Pas kësaj fitore, Vllaznia mban vendin e tretë me 40 pikë, po Arsa Partizani vendin e dytë dhe 8 pikë më pak se Egnatia kryesuese.